Përshëndetje dhe mirë se vini në tutorialin e radhës nga mësimi në Shqip. Sot do të shikojmë se çfarë janë numrat serial. Po ta shikoni, kam ndërtuar disa skripte me poshtë dhe kam ndërtuar një tabele e cila quhet people dhe po ta shikoni ID-ja, pra kolona ID e kësaj tabele në vend që të jetë integer e kemi vendosur të jetë tipit serial. Në qoftë se ne ekzekutojmë këtë skript, tabela krijohet me sukses. Ku është ndryshimi midis të dhënave serial dhe integer? Ndryshimi është që të dhënat serial rriten automatikisht pa pasur nevojë të specifikojmë vlerat manualisht. Çfarë duhet të them me këtë? Në queryn e me poshtëm kemi tentuar të insertojmë një vlerë të re e cila ka ID njesh dhe emrin Martin. Pra ID-n ne e dim paraprakisht, mirë po në realitet nuk është e thjesht që gjithmonë ID-ja e rrallës të dihet paraprakisht, sepse për ta marrë ID-n e rrallës duhet të kryhen disa veprime të caktuara. Dhe për të shmangur kryerjen e këtyre veprimeve, ne mund të përdorim pikërisht të dhënat e tipit serial. Dhe çfarë ndodh në këtë situatë? Në këtë situatë ne mund ta heqim ID-n komplet nga lista dhe përcaktojmë cilat janë kolonat që marrin pjesë në këtë query. Në rastin ton është vetëm kolona name. Në qoftë se ekzekutoni këtë query, do shikoni që vlera është insertuar me sukses, bëjmë një select dhe ID-ja është 1. Pra gjithmonë të dhënat seriale fillojnë me vlerën njesh dhe rriten automatikisht 2, 3 dhe kështu me radhë. Le të themi që duam të insertojmë një vlerë të re, themi Marta. Në qoftë se ekzekutojmë këtë skript, do shikoni që vlera insertohet me sukses dhe po të bëni select, do shikoni që ID-ja e rrallës është 2. Pra, mund të vereni që tashmë duke përdorur të dhënat e tipit serial, ne nuk kemi nevojë që ta dim ID-n paraprakisht. Të dhënat e tipit serial në rastin ton janë përdorur në kolonën që është primary key, por normalisht mund të përdoren ose mund të zbatohen në çfarëdo lloj kolone tjetër që nuk është primary key. Përveç të dhënave të tipit serial, kemi small serial dhe big serial. Dhe ndryshimi i vetëm midis këtyre tre tipeve është intervali i vlerave që ato përshkojnë. Gjithmonë duhet të kemi parasysh relacionin që të dhënat e tipit small serial lidhen me të dhënat e tipit small integer, të dhënat e tipit serial lidhen me të dhënat e tipit integer dhe big serial lidhen me të dhënat e tipit big integer. Kur përdorim të dhënat e tipit serial, gjithmonë duhet të specifikojmë kolonat që marrin pjesë në queryn e insertimit. Përndryshe do të kemi një error. Për shembull, në qoftë se e heqim pjesën e listës së kolonave dhe tentojmë të insertojmë një vlerë të re, do të kemi një error sepse databaza nuk është në gjendje të kuptojë se cilës kolon i përket vlera Marta. Në qoftë se ne duam që me patjetër mos të kemi një listë me kolona të parapërcaktuara, tek kolona e parë që lidhet praktikisht me kolonën ID, ne mund të vendosim vlerën default. Çfarë do të thotë kjo për ne? Kjo për ne do të thotë që baza e të dhënave në situatën konkrete kontrollon listën e vlerave dhe vlera e parë lidhet automatikisht me kolonën e parë dhe vlera e dytë lidhet automatikisht me kolonën e dytë. Fjala ky që default përcakton që vlera e rrallës do të jetë e parazgjedhur ose e gjeneruar nga baza e të dhënave. Në qoftë se ne tashmë tentojmë ta ekzekutojmë këtë query, le të ndryshojmë emrin, themi Arben. Në qoftë se ekzekutoni, shikoni që ekzekutohet me sukses dhe vlera e rrallës është 3. Pra gjithmonë për të menjanuar vendosjen manuale të vlerës së rrallës, ne mund të vendosim fjalën kyçe default. Në realitet, kur ne insertojmë vlera të reja në database, jemi të interesuar që gjithashtu të marrim ID-n që është sapo insertuar dhe kjo ID më pas mund të përdoret nga aplikacione të ndryshme. Për të marrur ID-n nga ekzekutimi i këtij query-t, ne mund të themi returning ID. Pra, kemi thënë inserton një vlerë të re në tabelen people që gjeneron një vlerë të re dhe emrin Arben, të cilin ne po e ndryshojmë dhe bëjmë altin dhe pasi kjo vlerë është insertuar në database, më kthe
ID-n që është e autogjeneruar. Në qoftë se ekzekutojmë këtë query, do shikoni që marrim vlerën 4. Kur krijojmë një kolon të tipit serial, në prapasken baza e të dhënave kryen 3 veprime. Fillimisht krijon një objekt të tipit sequence. Po ta shikoni kemi një dosje që quhet sequences, që ndodhet brenda kësaj baze së të dhënave. Në qoftë se klikojmë me të djathtën refresh, do shikoni që kemi një objekt të krijuar brenda saj. Dhe ky objekt është pikërisht sekuenca që baza e të dhënave ka krijuar. Dhe kjo sekuencë është përgjegjëse për të gjeneruar numrat e radhës. Emri i kësaj sekuence do jetë si përbërje e emrit të tabeles, emrit të kolonës dhe në fund kemi sequence. Veprimi i dytë përcakton që kolona nuk duhet të jetë null, sepse sekuenca gjithmonë gjeneron një vlerë të plot, pra nuk mund të insertojmë vlera null. Dhe veprimi i fundit përcakton që kolona ID do të jetë pronar ose zotërues i kësaj sekuence që është krijuar në database. Pra në qoftë se ne fshim kolonën ID, automatikisht sekuenca që lidhet me këta ID do të fshihet gjithashtu. Në rastin ton, mënyra që pam është mënyra e shkurtër se si ne mund të krijojmë një sekuencë dhe një kolon që përmban të dhënat e tipit serial. Mirë po, mënyra më e gjatë do të ishte si më poshtë. Le ta bëjmë drop këtë table dhe fillimisht e krijojmë sekuencën manualisht, dhe themi create sequence dhe i japim një emër të çfarëdoshëm. Për momentin po jap emrin PPL ID sequence. Ekzekutojmë këtë query, pra sekuenca është krijuar dhe nëse bëni refresh tek ky folder, do shikoni që është një sekuencë e re që quhet PPL vis ID vis sequence. Dhe veprimi i radhës kur ndërtojmë tabelen, në vend që të specifikojmë serial, ne mund të themi integer, sepse në fund të fundit të dhënat e tipit serial janë integer. Dhe nga që kjo kolon është primary key, nuk kemi nevojë të themi not null, sepse çdo primary key në fund të fundit nuk lejon vlera null. Dhe në fund themi default, pra vlerat të paracaktuara do të vinë nga ekzekutimi i sekuencës PPL ID sequence. Dhe njëherë kemi ndërtuar një kolon e tipit integer që është primary key dhe nuk lejon vlera not null. Ju mund ta specifikoni nëse dëshironi, por nuk është e nevojshme. Dhe më pas themi që vlerat do të jenë të autogjeneruara nga sekuenca që ka emrin e vendosur si argument në rastin aktual. Në qoftë se ju ekzekutoni këtë skript, do shikoni që tabela krijohet me sukses. Bëjmë refresh, do shikoni tabelen, dhe në qoftë se ekzekutoni përsëri skriptin për insertimin e një vlere, do shikoni që kthehet vlera 1. Pra, sekuenca që ne krijuam manualisht funksionon ashtu siç pritet. Mirë po, një gjë ndryshe nga rasti më parshëm është që në qoftë se ne ekzekutojmë skriptin drop table dhe bëjmë refresh folderin sequences, do shikoni që sekuenca jon nuk është fshirë, sepse nuk kemi përcaktuar që pronësia e kësaj sekuence do t'i përkas kolonës ID. Për ta bërë një gjë të tillë, ne mund të themi alter sequence, vendosim emrin e sekuencës, do themi owner by emrin e tabeles, që në rastin tonë do jetë people, dhe në fund vendosim ID. Le ta fshim dhe njëherë këtë sekuencë, që ta krijojmë dhe njëherë po të njëjtën situatë. Pra themi create sequence, krijohet me sukses, krijojmë tabelen dhe më pas ekzekutojmë skriptin e radhës që bën kolonën ID si pronar ose zotërues të kësaj sekuence. Le të korrigjojmë një error të vogël, në vend që të themi owner, duhet të themi owned. Ekzekutojmë dhe njëherë këtë skript, ekzekutohet me sukses, ekzekutojmë një insertim vlere, po ta shikoni sërish kthehet vlera 1, pra është krijuar sekuenca, është krijuar tabela. Tashmë në qoftë se bëjmë drop table, do shikoni që sekuenca fshihet gjithashtu.
Pra, skripti në fjalë përcakton që kolona ID do të jetë pronar I kësaj sekuence. Përdorimin e komandes alter do e shikoj më vonë, por unë thjesht e sqarova për të treguar që duhet një hap ekstra për të përcaktuar pronësinë e kësaj sekuence. Kjo është e gjitha çfarë kemi përgatitur në këtë tutorial, bashkë mirupafshim në tutorialin e radhës.